Në zgjedhjet e 25 prillit të këtij viti, kryeministri Edi Rama kërkon nga shqiptarët mandatin e tretë. Nëse ndodh, do të ishte rasti i parë pas viteve 90 që do të shënonte një thyerje në historikun e deritanishëm të dy mandateve qeverisëse për një forcë politike. Kryeministri Rama në jo pak raste të daljeve të tij publike shprehet i bindur se shqiptarët do t'ia japin këtë mandat sipas tij për të vazhduar përpara punët e nisura. Mandatin e tretë s'do ta kërkoja, po do të kthehesha më në fund në shtëpi për të shlyer borxhet e mëdha që i kanë familjes, sidomos më të voglit nga ne të pestë. Nëse nuk do të kishte ende plot gjyshër, prindër dhe fëmijë që duhen futur të gjithë në shtëpi e në lagje të reja. Nëse nuk do duhet të fituar lufta me Covidin dhe kryer vaksinimi i plot i njerëzve të këtij vendi, shkrua në një postim në Facebook kryeministri Rama. Të kërë nditur 10 rapun që duen përmbyllur, më shumë se një herë Rama ka theksuar se një mandat të tret e do jo për vete, po për Shqipërin. I bindur se punët e nisura nuk mund t'i bëja skush veç ti dhe Parti Socialiste, Rama nuk i kursen thumbimet për kundërshtarin e tij Lulzim Basha. Gjysore masirat tërmeti në mes nadës të dvide e Luli këtu, Luli dhe i shëmpion dhe, sa të zgjohet, Lui plogët me gjel, regulohet, skrifet parvasyrës, dali, ka më ka ardë dreka. Pasaj do vijë do kthehet haj drek, pasaj do flejtë e qik gjumë, pasaj do dali qik për mas vitën televizor, pasaj vje ora gjumit, kështu që s'kesha i bosa, është me dhënë, nuk është me thënë me kjo punë. Ndërsa në optikën e Lulzim Bashës, Shqipëria ka ngecur në vend. Në garë për të tretën herë për mandatin e parë si kryeministër, Basha thotë se Shqipëria nuk e ka luksin t'jap edhe 4 vite të tjera Ramës. Rama po kërkon mandatin e tretë, për vete dhe ortakët që pasurojnë me milionat e tenderave dhe koncesioneve korruptive. Ikri me familjen tënde, Shqipëria do të ecë para. Dhe tani që të gjithë e din se kjo nuk mund të ndodhë me ty, shkruan Basha në Facebookun e ti. Të dy, si kryeministri aktual Rama, edhe sfidanti i tij Basha flasin edhe kërkojnë votën e emër të shqiptarëve dhe për shqiptarët dhe Shqipërinë. Të dy pretendojnë se kanë mbështetjen e shqiptarëve, po kujt do t'i besojnë shqiptarët? Pasi ja dhanë timonin Edi Ramës 4 vjet më parë, do t'ja lënë edhe një mandat tjetër, apo do t'i heqin Ramës për t'ja vënë në duar Bashës? Vetë shqiptarët do t'a thonë në 25 prill fjalën për klasën e tyre politike. Mirëmbrëma, prej vitit 1997 ka qenë një rregull i pashkruar në fakt, rregulli i mandateve 4+4. Partia Socialiste e mori në vitin 97 bashkë me aleatët e saj dhe mbajti deri në vitin 2005, më pas ishte Partia Demokratike me aleatët e saj dhe mbajti deri në 2013 dhe Rama tani me Partinë Socialiste në 8 vjet të tjera prej vitit 2013 deri tani në vitin 2021. Në fakt, gjatë gjithë kohës, natyrisht ata që kanë qenë në pushtet kanë kërkuar edhe një mandat të tretë, siç po e kërkon Rama, përsëri një mandat të tretë. Por krau ka ndryshuar dhe ky ka qenë verdikti që kanë dhënë qytetarët. A do të mundet Rama ta kapërcej këtë rregull të pashkruar? Në një intervistë që kam pasur disa vite më parë me Ramën, ka thënë që për mua ka dhe një jetë të tretë. Nuk do ta ngrysë jetën time në politik. A mendon Rama tani ndërkohë që kujton familjen dhe thotë që do doja të rria me familjen time, a mendon që ka ardhur koha për një jetë të tretë? Apo seriozisht e do një mandat të tretë? Për këtë do të flasim sonte me tëftuarit tanë me Frok Çupi, analist. Mirëmbrëma Frok, mirë se erdhe sonte në Spotlight. Alfred Lela, Rubikon, mirëmbrëma Rubikon, Politikon. Mirë se erdhe sonte Lela. Rubikoni është në Kosovë nga kolegu ynë atje. Rezarda Çausha, i aktivistë, është gjithashtu me ne. Mirëmbrëma Rezarda, mirë se erdhe. Endri Shabani, kryetar Nisma Thuri, është me ne. Mirëmbrëma Shabani, mirë se erdhe në Spotlight. Ndërkohë që në lidhje Skype, kemi Mimi Kodheli, kryetare Komisionit të Jashtëm Parlamentar dhe natyrisht deputete e Partisë Socialiste. Mirëmbrëma, Mimi, mirë se erdhe. Mirëmbrëma Alban, mirëmbrëma të gjithëve. Po e nis me juve. Më thoni në mënyrë sintetike arsyet pse Ramës i duhet një mandat i tretë. Në fakt, ju diçka e përmendët edhe në insertin tuaj. Ne na duhet të vazhdojmë reformat e nisura.
Na duhet të vazhdojmë ndërtimin e Shqipërisë mbas tërmetit, na duhet të vazhdojmë përballjen me pandeminë dhe rritjen ekonomike mbasi pandemia të jetë shpresojmë larguar. Na nevojitet një mandat i tretë sepse besojmë forcë politike që jemi forca e vetme e e zonja për të përballur sfidat e të ardhmes së Shqipërisë, të cilat nuk janë të pakta. Kështu që të gjitha këto në mënyrë të përmbledhur na japin të drejtën, por edhe detyrimin për ta çuar Shqipërinë në një stad tjetër, për ta ngritur në një nivel më cilësor për sa i përket rolit të saj në rajon, rolit të saj në diplomacinë, pse jo mbar botërore, por edhe rolit të saj si politik e hapave të sigur të brënda vëndit. Vëndi ka akoma nevoj të siguroj nga politika të drejta sociale, politika të drejta që mbështesin biznesin, politika të drejta që mbështesin më të dobtin, politika të drejta që shikojnë të ardhmen me syrin optimizmi dhe jo me syrin e përbajtjes dhe të retorikës bosha. Me gjitha të, zonja Kodheli, kujtoj që erë pas ere dhe në le themi në ambjetet politike dhe ata që merë me politikën që argullon një termi cili quhet malkimi i mandatit të dytë. Malkimi i mandatit dytë ka të bëjmë me atës e si një forcë politike qeverisë, në mandatin e dytë fillon të ketë probleme, të ketë lodhje, të ketë një loj, po themi, rënimi të figurës të saj, dhe kjo pas taj qonë që bëhet rotacioni pas mandatit të dytë. Kritikët të tuaj thonë që ju s'keni bërë gjë këto 8 vjetë, po unë po e shkurtoj kohën dhe po them për këto 4 vitet e fundit. Qëfar keni bërë këto 4 vitet e fundit dhe le themi janë ato gjëra që s'keni bërë që do doni t'i bëni në një mandat të tret? Atëherë, më lejone të andaj përgjigjen në tre pjesë nëse mundem, nëse ju kuptova drejt. E para, teoritë konspirative të rënimit të mandatit të dytë. Jo, nuk janë teori konspirative, po them ekziston si term okay. Në shkencat politike mallkimi mandatit dytë. Me që unë nuk jam e shkencave politike, po ju them vetëm që konkretisht ka demokraci më të zhvilluara, sidomos në Europë, që kanë kaluar mandatin e dytë, të tretë dhe pak më tepër se kaq, dhe besoj që nga Gjermania edhe patjetër, edhe nga rregulli sigurisht që ka dhe përjashtime, dhe kur marrin për shembull Gjermaninë, pastaj modestisht ne nuk duhet krahasohemi me të, por është një përjashtim i konsiderueshëm që nuk është më përjashtim nga rregulli, po është rregulli vet. Kështu që megjithatë kjo është sa për batut. Shiko, lista është shumë e gjatë Alban, por realisht shumë e gjatë. Ne gjetëm një grop financiare, vendosëm një disiplinë financiare, rritëm pensionet, rritëm rrogat e policëve, të mësuesve, kemi rritur investimet, ulëm buxhetin, kemi realizuar një rilindje urbane duke ndryshuar totalisht pamjen në çdo qendër qyteti. Ju a shkurtova kohën, nuk fola për 8 vjet, ju thash për 4 vitet e dyta. Në fakt. Ju them 4 vitet e dyta, atëherë nga doni që ta fillojmë? Në mandatin e dytë rritëm 3 herë pagat e mësuesve, kemi një infrastrukturë ku kemi, nuk e di, nga një zonë me 24, gjëra që mund të listohen janë pa fund, një zonë me 24 orë ujë, kemi sot 25 zona urbane me 24 orë ujë dhe 200 rurale, ekonominë kemi mundur të arrisim GDP-në, gjetëm 1% dhe quam 4.1% në 2018 dhe vetëm pandemia bëri një të kurrë të saj. Të ardhurat në 2019 ishin 1.2 miliard dollar më të mëdha se sa në 2013-ën. Flasim për borxhin publik. Nga 2006 në 2013 borxhi publik ishte 6 miliard lekë dhe investimet ishin 70 miliard lekë. 2014-2021 ne kemi borxhin publik 46 miliard lekë, ndërkohë që investimet janë 9 miliard lekë më shumë, pra janë 79 miliard lekë. Po mirë, ju lutem, kemi rikthyer në skemën e sigurimeve shoqërore mbi 200.000 punonjës. Pa norma e papunësisë kemi gjetur 18.2% e kemi sot në rekord historik 11%.
absolutisht të paknaqur nga norma e papunësisë, por shifrat flasin. Kemi sa fishuar eksportet, i kemi qetur me 150 milion dollar, i kemi quar në më shumë se 350 milion sot. Shëndetësinë kemi rritur me 77% buxhet më shumë se sa në 2013. Atere, kemi rimësuar barmë. Atëre, kemi bërë revolucion digital me e-Albanian nga 0 shërbime në mbi 1000 shërbime. Mund të rrim gjithë natën të listojmë. Jo, nuk vetëm deri këtu duke i thënë, në fakt ishte e lodhshme e gjitha, po kur keni bërë kaq shumë gjëra, atëre shkoni në shtëpi, shlodhuni dhe lëreni këtë punë se i keni mbyll punën tuaj. Po ky është gabimi juaj, juve i shkencave politike, sociale dhe shkencave të gazetarisë, që nuk ka në mënyrë absolute asnjë forcë politike që thotë jam lodhur dhe po shkoj të pushoj, sepse beson dhe mendon që është përfaqësuesja më e denjë e pjesës më të madhe të shoqërisë, dhe këtu është dallimi midis nesh dhe jush, besoj. Nuk ka asnjë forcë politike që e thotë dhe beson këtë gjë. Edhe Lela ka një ndërhyrje. Që them të drejtën, edhe unë i kam ashtu siç dhe e ju e përmendët kryetarin Rama, që i ka hyrë në hak shtëpisë. Edhe unë i kam hyrë në hak shtëpisë sepse kam lënë një djalë të vogël dhe e kam gjetur burr kur jam kthyer mbas 20 vitesh politik. Kur jam rikthyer në shtëpi, dhe sigurisht që sot ai ka gjithmonë më pak nevojë për mua sepse është tashmë një pra, nuk është tashmë fëmijë. Ju keni sakrifikuar fëmijët tuaj për fëmijët tanë. Çfarë bie? Unë besoj që nuk e di kush interferon, po mbase u bën. Shabani ishte jo, ndryrje. Po bën përshtypje, do të thonë ju po thoni që ju sakrifikoni fëmijët tuaj për fëmijët tanë. Unë besoj që Unë kam bërë sakrificë. Nëse Shqipëria nuk do të ishte kështu nëse ju do të kishit sakrifikuar fëmijët tuaj. Fjalët, unë kam sakrifikuar për të ardhmën e fëmisim dhe për pasojave të fëmijëve të tjerë shqiptarë. Ku jeton fëmia juaj sot? Zonjën Tovelin. Ku jeton fëmia juaj sot? Në duhur, në momentin e duhur. Ku jeton fëmia juaj sot? Ku jeton fëmia juaj sot? Doni gabim fjalët e mia sepse ku jeton fëmia juaj sot? Jeton në Shqipëri? Jeton në Shqipëri, jeton. Okej. 40.000 informacion për politikanët se ju jo, nuk më intereson fare. Ju nuk më intereson as fëmia juaj, po 40.000 të rinj të tjerë të moshës 20 deri 20. Nuk kam lejuar asnjëri u djalin mbar dhe nuk mund të ta lejoj as ty sepse edhe një herë, a mund ta artikuloj? Nuk intereson kujt, po flasim për gjëra serioze. Po pra, më thatë që është diskutim familja ime dhe djali im. Nuk është pra, prandaj. Është diskutim e ardhmë e Shqipërisë, ndaj kur ta mbajni kujon, mendoheni se si flisni, okay. Dhe kur flisni mos u referoni familjes time, në zonë që do të në të njëjtën mënyrë. Po ju them edhe një herë, nuk më intereson as ju as fëmia juaj. Ajo që po them është që më intereson që popullsia se sa kanë edukuar të shtëpia me këtë mënyrë, po hajde. Okej, okay, mbien keq që un kam paguar rrogën tënde për shumë vite, po gjithsesi thelbi këtu është që grupmosha 20 deri në 35 vjeç ka rënë me 15% gjatë mandatit të tyre. Pra fatkeqësia më e madhe këtu është që të rinjt, të cilët duhet ta shohin të ardhmën e tyre në Shqipëri, nuk e shohin të ardhmën e tyre në Shqipëri, pra nuk i shohin gjithë ato arritjet e qeverisë. Mua kjo më shqetëson, pra më shqetëson që të rinjt, në vend që të ndërtojnë familje këtu, të zhvillojnë të ardhmën e tyre këtu, po mendojnë si t'ikin nga ky vend, në fakt kanë ikur nga ky vend. Pra, dhe unë besoj që këtu do të kishte pak reflektim, jo arrogancë, por sigurisht nuk është se çka prit më tepër nga Lela. Po e gjohëm vëmëndje zonjën Kodheli dhe ka pas në socializëm, ka pas personajë në socializëm që punonin aqë shumë sa deklaronin, shpallëshin herojnë punën socialiste dhe deklaronin se po punonin, kishin realizuar planin për atë vit ku po punonin, për kishin realizuar planin për deri në vitin 2010 ose 2020, ose në këtë rast duke gjuar zonjën Kodheli duket sikur është realizuar plani i arritjeve qeveritare deri për vitin 2050. Është një egzagerim ky i imi, se që është egzagerim edhe ato që tha zonja Kodheli. Dy gjëra më bën përshtypje. Shifrat janë aty, Lela, shifrat janë, kam folur okay, me zonja Kodheli. Ju e dini që unë më lini radhën, më lini radhën. Të ju lutem, patjetër. Edhe shifrat janë aty dhe mund t'i verifikoni të gjitha shifrat që unë tash. Me
të dhënat e instatit dhe jo vetë. Më lini radhën, them dhe unë dy gjëra, patjetër, nuk jam duke. Unë ju sugjeroj i nderuar Lela, për cilën e dini që kam një respekt të veçantë për ju, që ju gjithë bëni një gabim. Thoni mendimin tuaj dhe nuk është e nevojshme që çdo diskutim ta ngrini mbi çfarë un kam thënë deri tashmë. Me atë ja tani, nëse më lejoni. Nëse keni shifra, po, nëse më lejoni, zonja Kodeli, nëse më lejoni. Do ndalem patjetër, do ndalem dy gjëra, përmendet rritjen ekonomike. Po pra, me shifra po merrem. Përmendet rritjen ekonomike, që that 4.2%, ndërkohë që 4.1% 2018. Okej, okay, në rivalët tuaj e kanë pas me të pakën 2 pikë më lart. Partia Demokratike në vitin 2008 e ka patur 6.2% rritjen ekonomike. Një. Patjetër, po. Okej. Okay, do më nuk gabojmë. Po. Okej. Përmendet borxhin publik, zonja Kodheli. Përmendet borxhin publik, e keni marrë me pak mbi 60 dhe po e çoni në pak mbi 90. Po ka qenë borxhi i fshehur shumë i madh atë, ëh. Po tani. Jo, që ta thebi në këtë. Me gjatë numri është ky, apo jo? Jo, numri në shifra zyrtare ishte kjo, po borxhi i fshehur e çonte shumë më tepër. Në fund, mbajmë në debatin, në 2013 u fol për një grof financiare të jashtëzakonshme. Kjo nuk do me thënë që tani këta nuk e kanë quar, po... Vetëm sistemi energjetike kishte 150 milion dolar. Dhe treta, zonja Kodheli, dhe mbylla, është një numër i trish, unë e di që u veni nën dhe jeni shqiptare, pavarësisht se e shini botën ose Shqipërinë nga, po themi, syzet e pikpamjeve të majta ose të qeverisë socialiste, kjo është e drejta juaj dhe nuk... Por është një numër për cilin dhe ju jam i sigur të jeni e trishtuar. Është numër i njerëzve që ikin, e Ceku Pak Shabani, të rinjë, të vjetër, profesionist, të mirë reguluar, duan të ikin. Dhe kjo është një gjë që mua s'më gëzon që e them. Nuk është se po e them për t'ja kundërvën kundërshtarit hipotetik politik. Jo, po e them sepse mua, ashtu si dhe juve, më dhëmbë që njerëzit duan t'ikin nga ky vend. Se s'dua t'ikin, se janë edhe t'afërmit e mi, janë edhe t'afërmit tuaj, t'afërmit e gjithë kujt. Dhe kjo finale e qeverisës tuaj 8-vjeçare me njerëz që duan t'ikin, pareshtur, është e trisht dhe nuk e di a e shpjegojnë numrat dhe a e shpjegojnë logjika politike, a e shpjegojnë vetëm qeverisja juaj ose jo, nuk jam i sigurt për këtë, por një lloj rihapje e eksodit ka ndodhur në këto vitet e fundit. E jo vetëm vija një fajin kujt të doni, unë ose ju, por është ajo çka është, zonja Kodheli. Faleminderit. Jo vetëm si më përpara. Jo vetëm, domethënë eksodi i viteve të fundit ka qenë i profesionistëve, i pjesës më vitale të shoqërisë, njerëzve që kanë karrierë, kanë mundësi të jetojnë mirë këtu, por nuk shohin mundësi për të rritur, nuk shohin mundësi për progres, nuk shohin një të ardhmë më të mirë për fëmijë të tyre, dhe shifrat janë shumë të larta të kësaj kategorie. Ndërkohë që më përpara kemi patur ato njerëzit të cilët nuk arrinin të siguronin jetesën minimale këtu dhe emigronin. Po domethënë po thua që tani prevalon grup përderisa kemi pas ka shumë të cilët duan të largohen, të cilët nuk jo stresat e varfër, të cilët nuk ikin për jo vetëm stresat e varfër. Qartë, pra po prevalon ky grup. Pra ky është më i madh. Ky është ai grup i cili kërkon më shumë tiki tani. Të cilët nuk ikin për arsye ekonomike, ikin për arsye politike. Pra, ndjehen të pa dëgjuar, ndjehen të nëpërkëmbur, ndjehen të pa vlerësuar në qytetin e vet, në shtetin e tyre, dhe shkojnë dhe e ndërtojnë të ardhmen e tyre, investojnë paratë që kanë ruajtur dhe kanë mbledhur për shumë vite jashtë Shqipërisë. Pra, në këtë pikë ata nuk i kanë parë këto gjithto arritje, nuk i kanë prekur gjithto arritje, dhe është një pjesë shumë e madhe e shoqërisë. Pra pyetja është kush i sheh këto? Këto arritje, i shohin vetëm militantët e PS-s, i shohin ata që jetojnë ke Rolling Hills, apo i shohin gjithë shoqëria? Rok? Po të kthehemi tek tema, tek mandati i tretë, i cili është kthyer tashmë si në bisedë ditës. Edhe për arsye se mediat po e thon shpesh, e opozita po e thot shpesh. Për të thënë vërtetën, unë jam nga njerëzit që do ishte i knaqër si kur t'ishte një forës politiket mos kishtë as mandatin e dytë.
Po kjo do të thotë që të kesh një shoqëri dinamike, të kesh një shoqëri pa gropa, të kesh një politik pa prapambetje, të mos kesh katastrofat e viteve të kaluara, se ne kemi kaluar në 30 vjetë, çfarë është e vërteta, kemi kaluar një komunizm më tegër se sa komunizmi. Kemi bërë gropa të të mërshme, sa që s'na i harron as bota, jo më ne. Kështu që nuk jemi ne në të kaq shoqëri, kaq dinamike, shoqëri politike, them, sa të mos e lëm edhe mandatin e dytë, sepse duke pasur vetëm një mandat, duke pasur një drejtësi normale, duke pasur një politik të kultivuar, s'do kishim sot bisedat që thot Spartaku duhet të vi FBI t'i fusë në burg këta që janë, që të vinë të tjerët. Etjerë, po problemi kthehemi tek mandati tret. Mandati tret i Partisë Socialiste, le të bëjmë një pyetje, dakord, pse mandatin e tret? Sepse, përgjithsisht, unë këtë gjithë po e kuptojmë, duket pak si komike kjo që i thonë dhe mediat, si guxon ti të kërkosh mandatin e tret? Jo, janë legjitim. A i mund të kërkoj mandatin 100, 150, 170, 180? Pyetja, që shtrop... Si janë mundësit që këta ta politolog, po i fusë dhe analistët si ne, ose si kolumnistët e medjas, po i fusë në këtë rad, edhe mund të bëjnë pyetje, si mund është ti ta kërkosh mandatin e tret? Kjo është një ranë, kjo është naivitet në fakt. Nësa opozita e bën me, e ka të qëllim, sepse vetëm kështu tenton të thotë, të lutëm mos mandatin e tretë, e dua unë një mandat. Do me thënë, kemi ardhur në këtë pikë që s'kemi skarë sujetim, nuk ka logikë në pikën nëse e donë mandatin e tretë e dirama, apo se donë mandatin e tretë. Jo, është legjitim të dojë. Pyetja që shtrova unë në fillim të emisionit është, a do të thyë, do të regullin e pashkruar e dirama? Duke marrë një mandat të tretë. Po bëj disa pyetje. Ja po themi që ta lërë mandatin e tretë e dirama dhe ku? Është njësoj si e Skënderbeu ta gëtë edhe shpatën për tokë, edhe të thotë kush do të marri? Kush do të marri? Ju qupim. Ta zëmë, se për... Skënderbeu, shiko. Tani, nuk ka, nuk ka, shiko, në fush, në fush, në fush, në fush, konkretisht, partia socialiste ka humbur një qytetit disa herë. Pastaj, po të ndryshë ti, e disi të ndryhjë unë, po s'të lë gjë pa thënë. Dhe problemi është ky, që nëse ai e le mandatin, kush do ta marr? Nuk ka në fush. Opozita. Nuk ka konkurrencë. Nuk ka opozitë. Dhe tani vim tek opozita që do ishte shumë mirë të ekzistonte. Si do të ekzistonte opozita? E para do të ishte në parlament. Ne kemi opozitë jashtë sistemit, e cila regjistrohet për herë të parë, rithemelohet Partia Demokratike, që është partia kryesore e opozitës, rithemelohet në prag të zgjedhjeve. Dhe ne jemi fiks në vitin, në 31 mars të vitin 91, kur sa po ishim formuar, shkuam të presidenti kohës të Ramiz Alia, i thamë na shtyj pak këtë ditën e zgjedhjeve, s'donë të pas taj donë të etjere etjere. Do të thotë se ishim kryuar, a i në thoshtë e po shkonit, bëoni si bashkimet profesionale dhe konkuroni si organizatet profesionale. Do me thënë, opozitën e kemi pa kontribut. Populli shqiptar nuk e nje. Do me thënë, nuk e nje asë një kontribut. Atëre, si do vijë një opozit? Do ishte një turp, do ishte një turp këmtar vërtet. Atëre, do ishte një turp këmtar nëse opozita, që është jashtë parlamentit, po thuaj që Rama është i dënuar për ta marrë edhe një mandat të tretë. Atëre, si është i dënuar. Do s'do ta marrë, ai nuk mund ta lëri timonin në mes të rrugës, dhe do është i dënuar. Një orë, dy orë, pesë orë. Jo për merit, ama. Po s'është e nevojshme. Falë, Frok, të bim dhe akord për një gjë. Në qofë se thuaj që opozita është ka që e shkërmojqër, sa që nuk e merë Nuk e thash e shkërmojqër, nuk eksiston. Po pra, okej. Në pa kontribute, e tjere tjere. Atër i bje që Rama e merë për inerci një mandat tret se s'ka kusht ta marrë tjetër, dhe nuk ka në imerit të kjo pjesë, po thjesht i kam betur timoni. Jo, atër e kufizojmi të fjallori fizik, do më në inercia e tjere tjere. Unë nuk po them për inerci, unë po them se praktikisht në vim në ditën e zgjedhjeve me partit vogla të rësa për krijuara, që zgjedhjet e tjere pas 4 vjetëve mund tjenë diçka, nëse rezistojnë dot, dhe vim me partinë themelore, kryesore të demokracisë, e cila ka themeluar pluralizmin politikë Shqipëri, një parti jashtë sistemit,
pa kontribut, jo vetëm pa kontribut, po që është dorzuar, që është larguar nga Lezvania, që është larguar nga shteti. Nuk është parti shtet formuese. E kuptoni, njeriu e ndjen, populli e ndjen, publiku e ndjen atë gjë. Dhe nuk beson. Unë do doja ta besoja, nuk kam që besoj. Nuk ka kontribut. E tretë, vjen me një parti të presidentit i cili është në fokusin e të gjitha, si me thënë, vëzhgimeve, të gjitha spoteve ndërkombëtare, spoteve të vendit, si një parti që është një parti që nuk meriton të marrë më vota, sepse do ishte një fatkesi e tjere tjere. Tani jemi në këtë pikë, jemi në një moment kur kemi një qeveri që po mbyll dy kriza, nuk di të them shifrat që tha zonja Kodheli se nuk e njoh, nuk jam atje. Dhe nuk do doja ti shikonim sonte shifrat, sepse nuk kanë vlerë shifrat. E vim tek ajo që thatë ju se edhe sikur të mos donte, edhe sikur të mos donte Edi Rama, prap do jetë, prap do marr mandatin e tretë. Nuk e di se në forma. Po i mbyll dy kriza. Si? Shiko, ati për fatë keshë i ratë. Shiko, unë nuk jam njeriu që do doja të thoja i fjallë mirë pras një kryeministër në botë. Ti e di fare mirë. Por fakti që ai përmbyllë dy kriza shumë të mëdha. Asë njëri se kam byllur pandemi. Pandemia e kam byllur. Ja, e kemi nivel përshintin e vdekshmëri për të njartë mes vendeve. Pandemia është, pandemia, shiko, në pandemi në kemi një qeverisje globale, mund të quen këshu për herë të parë kriot qeverise globale që e nuk mund të jemi në parat të tjerë dhe për të mbyllur. Do mbyllur globale, po edhe nacionale. Si? Po, ata që janë pak më të se unë të pakten, më të vërtet dhe më të mentur se unë, e thonë që edhe qeverisja globale në raport me pandemin ka dështuar. Nuk është qëllë se ka dështuar, është me probleme shumë të më dhavë. Por edhe nacionalia po e po. Por Bideni nuk e ka zgjidhur. Janë dy kriza që në fund të fundit, unë të them, nuk po të them se shkëlqeu një prej qeverive të botës, shkëlqeu qeveria. Po i menaxhon po. Po deri në fund mendimin, Lela, të lutem. Por po të them që ne kemi një raport, kemi një raport kontributesh, një raport funksionimi, një raport qeverisje, e cila në funksion të ose në raport me mendimin opozitës, me kontributet e opozitës, që janë kontributet opozitare, janë shumë të rëndësishme, shfaqet si një gjë që njerëzit kanë shpresë. Njerëzit kanë shpresës dhe e kanë tërë shpresën të majoranca. Do ishte shumë mirë që njerëzit, si thotë, të kishin shpresë të opozitat mos ikni të rritja shtetit, të kishin shpresën të opozitat dhe të majoranca. Do me thënë, nëse do kishim një opozit brillante, që shkëlqen, ne sot themi, a do ketë mandat të retë, kur s'ka të një njëri tjetër që ti kërkoj mandat, kush po ja kërkon mandatin ati? Ma të rego. Dy janë rrasët, unë, ajo që keni zedhër ju për të jo justifikuar, se sështë detyre juaj, po për të tullat që keni zedhër për ndërtuar murin arsyetimit, po themi, është inteligent, Frok. Sepse, shi qëfar në thotë Froku dhe të tjerët, në thonë që, se dy janë rasët kur një qeveri merë një mandat tjetër, ose jo. Kërkon të dy, në këtë rast të tretin, kur ka punuar shumë mirë dhe nuk keq i thua, dhe po t'ishim në këtë rast kush do mund të thoshte që do ishim edhe kundërshtarët kritikët, besoj se do t'ishin të gëzuar me rasin fatlum të një qeverie që kërkon mandatin e tretë, e legjitimuar sepse ka punuar shumë mirë. Dhe kjo është pyetja që duhet bëjmë. A ka punuar shumë mirë, a ka punuar mirë, ka punuar disi, ka punuar kesh, ka punuar shumë kesh. Për balë kësaj pyetje jemi, tani i largohemi këtyre pyetjeve dhe shkojmë të kajo që thotë Froku me inteligencë. Shkojmë të bënë analizën opozitës. Bënë analizën asaj që s'është pushtet, që ka 8 vjetë që s'është pushtet, që e ka bërë logaritmin njëherë në 2013, ka ikur me 1 milion shuplaka duke u referuar Zotit Rama. Tani Zotit Rama dhe pamjes që sugjeroni ju, është me timon në dorë prej 4 vjetësh, pasi e ndau me Zotin Meta, pasi paktit malë në Shkodër e Merat. Pra, Froku dhe kolegët të tjerë me inteligencë, e pranoj, bëjnë këtë, e hedhin topin diku tjetër, ku logaria kërkohet, po nuk kërkohet si kur ata të jenë logaridhënësit kërësor. Janë dhe ata, po janë në radhë të dytë, ta pranoj. Po bëjmë një analizë mbi analizë. Froku bërë një analizë të tjenë. Po, jam nuk... Dhe brënda kësaj analize,
siç e mendova unë është kjo që nuk po themi ka bërë apo s'ka bërë gjërat mira Rama, ose kurse e më t'ja them të këqia të Ramës. Jo, problemi është që me këtë lloj opozite që kemi, ky e ka të marrë prap. Kjo është pak a shumë ideja saj që tha Frogu. Patjetër, prap. Kjo është përpjekja për të mos e bërë debatin siç duhet, prap. Për ti edhe një herë, për të kërkuar llogari opozitës. Unë jam që t'i kërkojmë llogari opozitës, por i kërkohet. Dgjoj. Gjithmonë kur ka një të keqe, don pyetja është kjo, a frymzon apo s'frymzon pala tjetër? Edhe kjo fryma edhe kjo fryma është e viteve 90, nuk ka më fusim. Fusim dy inserte dhe për të njëjtën gjë që kërkojnë për një mandat, natyrisht për një mandat të tretë, Basha për mandatin e parë. I ndjekim këto dy inserte, çka thon njëri dhe çka thon tjetri. Duke qenë se njerëzimi veçanërisht kombi ynë në shekuj nuk e zgjidhi dot kur dilemën çfarë uji t'i japësh gomarit, unë kam vendosur që të bëj atë që mendoj, që është e drejtë, edhe pastaj sipas rastit e vlerëson gomari, a duhet i ngrot apo duhet i ftohet. Gomari në këtë rast? Gomari jam unë gjithmonë, kuptohet se unë mbaj ngarkesën, marrë dhe të sharët, por kam një të mirë që jam gomari që e qojnë destinacion ngarkesën gjithmonë, pavarësisht se ata që pa ikonica i quen dembelet aktiv të Shqipërisë nuk më lënë rahat asnjë moment, megjithatë jam mësuar dhe me ta dhe ma bëjnë më të lehtë rrugën se më japin më shumë energji dhe më japin më shumë vendosmëri. Ne kemi plane serioze për të zbatushme të lëmë. Angazhime të cilat do të nisim të zbatojmë prej vitës parë. Dhe angazhimi më parë është nëse nuk i përmbushim angazhimet tona nda jush, nuk do të kërkojmë një mandat të tjerë. Ka ardhur koha bashkohëm të gjithë për të ndryshuar Shqipërinë. Ka ardhur koha ta largojmë Ediramën. Ta marrim Shqipërinë duart tona, u bëjmë realitet, shpresat dhe pritshmërinë e çdo shqiptare. Kemi një që thotë më lini të jem gomari juaj për 4 vjetë, të tjera, në këtë rast ishte kryetari dhe kryeministri Edi Rama. Duhet të jem gomar vetëm për 4 vjet dhe s'kërkoj të jem gomar herën e dytë. Kemi gjithashtu si ishte kjo, nëse nuk bëjmë gomar për 4 vjet, nuk do kërkoj të jem gomar për herë të dytë. Ky ishte bash. Kë beson nga këta të dy? Na i gjet. Njëri, unë nuk besoj se ka traditë politike që pranon idenë që të jesh në qeveri është një sakrificë e madhe, e pash edhe te referati i zonjës Kodheli, edhe më duket e papranueshme që të përmendësh edhe fëmijët apo të përmendësh sakrificën e madhe. Është një privilegj i madh që të jesh në qeveri, është një privilegj i madh që të përfaqësosh. Ka privilegje shumë konkrete kjo detyrë, ka privilegje jo formale, dhe sigurisht në raport me qytetarët e një vendit më të varfër në Europë, janë ata që bëjnë sakrificën, janë fëmijët e tanë, fëmijët e tyre që bëjnë sakrificën, dhe jo zonja Kodheli, dhe sigurisht jo zoti Rama. Mirë, tani përveç kësaja, do më dhënë, edhe njërë, Kodheli do t'aja pjallë. Ajo që shohun, duat të zjatëm të meritat e qeverisë. Të kjo statement që pamë, qofti njërit, qofti tjetrit. Edhe njërë, Rama tha, unë jam gomari që e qoj nga rkesa në destinacion dhe normalisht edhe 4 vjetë të tjera na duhet për ta çuar në destinacion këtë punë. Dhe kemi kryetarin opozitës Basha, i cili pretendon të bëhet kryeministri ardhshëm, që thot, angazhimi ynë i parë është, në qoftë se ne nuk i përmbushim angazhimet tona këto 4 vjetë, unë nuk do të kërkoj mandat tjetër. Do dushit, më besoj më bëhetet mua? Njëri kam këtu në studio dhe do t'ju e jap dhe juve me njërë. Njëri flet me fabula dhe nga ana tjetër njëri flet për në mënyrë shumë të përgjithshme për një angazhim i cili mund të mos jetë edhe i tij, se pas 4 vjetësh zoti Basha edhe mund të mos jetë, por partia e tij mund të kërkojë patjetër. Nëse mos jetë pas 4 vjetësh. Si? Jo, thashë mund të edhe të mos jetë, mund të fitojë, mund të humbas, mund të mos jetë
Mua më duket e papranueshme që akoma në 2021-shin flasim me fabula apo në mënyrë shumë të përgjithshme pa marrë angazhime. Kjo është teknik komunikimi. Dhe do ngjitet vjetëruar dhe kjo është teknik komunikimi e vjetëruar dhe dalboje, njësoj siç është ajo teknika e komunikimit për t'i prezantuar arritjet e qeverisë si një listë ku ne duhet t'i heqim. E vërteta është që problemet e shqiptarëve në 2005-ën, në 2013-ën, sot 2021-shin vazhdojnë të jenë të njëjta. Kemi pandyshkueshmëri, kemi korrupsion, kemi mungesë drejtësie, kemi mungesë institucionesh, nuk kemi treg të lirë. Këto janë problemet tona, janë probleme strukturore, janë probleme që ne nuk kemi ndërtuar akoma shtet, ndonse qeveria pretendon se e ka bërë këtë edhe ka bërë progres të madh. Nuk e kemi. Në momentin që ne do të arrim të kemi ndëshkueshmëri në nivellet larta, jo ndëshkueshmëri në nivellet doktorësh, në nivellet pastruesish, në momentin që do të luftohet, me të vërtet do të luftohet korrupsioni, në momentin që do të ndërtohet, do të kemi një stabilitet politik, do kemi edhe rritje ekonomike që është interesi më i madh i njerëzve. Dhe ekonomia nuk është thjesht e ngrëm një taks apo e ulim një taks. Ekonomia nuk është që më ngrën mua rrogën se jam doktor dhe mësues apo ma ulin mua, ndërkohë që korrupsioni ngelet, pandyshkueshmëria ngelet. Dhe çfarë do lloj skeme të politikës që ndiqet pa luftuar këto, nuk do ketë asnjë rezultat. Po t'i jap të dyja versionet. Nga njëra anë kemi kryeministrin Rama i cili thot drejtësia po fillon të veprojë. Kemi pasur një reformë të vështirë etj., por tani ka ardhur momenti që drejtësia do veprojë. Ja ku e kemi një hap të parë ku kryeministri angazhohet që lufta kundër korrupsionit, kundër kujtun krimit organizuar, kundër gjithë këtyre të qiave që ti përmende, është aty dhe do fillojë. Nga ana tjetër kemi zotin Basha i cili thot me të ardhur neve në pushtet do të natyrisht do të futen në burg ata që janë të korruptuar, do të luftojmë oligarkët, do të çlirojmë ekonominë e vendit nga kthetrat e atyre të cilët janë të lidhur me qeverisjen e korruptuar që është tani. Kemi dy personazhe, të cilët të dy palët kërkojnë të bëhen kryeministra të vendit, njëri edhe një herë të tretë, tjetri për herë të parë, që premtojnë këto gjëra. Ti ku jete kjo pjesë? Kjo është pyetja që po të bëj. Se ti thua që këto po kërkon dhe këto po të premtojnë. Këto që kërkom ti po të premtojnë, të dyja palët. E thash, këto i kanë premtuar edhe në 2005-ën, edhe në 2009-ën, edhe në 2000-ën, të tëri kanë premtuar këto, po sa janë realizuar, sepse premtimet e këtyre janë premtime, si që thash, rritje paga, rritje taksa, nuk ka një angazhim serios të luftojnë korrupsionin, që duke filluar nga politika. Po mirë pra, atër i bje që ti s'do votosh këtë vitë. Unë nuk jam në këtë hedhje, në këtë skemë, në hedhje në topit një disë PD-s dhe PS-s. Po, këtu ka drejtë që banit. Po ti nuk e realizon do të kësa jere këtë punë. Shiko, Shqipëria është e fundit në gjithë të proces. Pra, Kosova e ka përceu, Italia, Spanja, Franca, Gjermania, të gjithë vëndet e Europës, po përmbysin establishmentet e vjetra politike, dhe ne jemi të fundit në të gjitha momentet. Kemi qenë të fundit në 1912-ën, të fundit në 1910-ën. Pra, këtu ka ardhur koha dhe shive çfarë diskutimi është. Pra, diskutimi këtu është Rama s'ka bërë gjë, po s'kemi çfarë të bëjmë se ky tjetër është më keq. Dhe po ta shohësh dhe artikulimi që bën Rama gjithkohës është që ne si më të mirë, po më të mirë se ne. Edhe Ana Sjellta, edhe Basha njëjtë gjë. Dhe pra thelbi këtu është që këta thonë ne të dy jemi. Tani, kush alternativa që japin qytetarët është mos voto nëse nuk pëlqejnë këta. Dhe votojnë vetëm ata që i kanë të lidhur direkt interesat me këta, dhe rezultati është që 60% e njerëzve nuk kanë votuar. Pra, duke ngushtuar problemin që o ky o tjetri, ne kemi 30 vjet që shkojmë me keqja më e vogël. Ky është realiteti që mund të ndryshohet. Një realitet që shqiptarët matan ku kujtën patjetër do shikojmë realitetin e ri se si do jetë. Besoj se duhet të shikojmë mundësinë se si mund ta ndryshojmë realitetin e ri dhe ky është diskutim. Këtë duhet diskutojmë se si mund ndryshojë dhe atë duhet ndryshojë apo jo. Megjithatë, ta dëgjoj një gjë për idenë establishmentit që ka Endri. Kjo është vërtet, kjo është një çështje jona shumë kruciale. Dhe më fal zonja Kodheni nëse kishte për të folur. Është çështje shumë e rëndësishme. Por, problemi është shumë i madh gjithë rajonin, po sidomos tek ne. Dhe tek ne është përzier, është miksuar, është mikse ajo, si më thënë, klasa e vjetër politike. Së mund të thuash, as klasës që shkoj, as kësaj që është, se janë të reja politike.
Plas të reja politike, si me thënë spotet reja politike, asë në Kosovë nuk kemi. Ajo që erdhi Osmani, ajo që erdhi Kosovë, nuk duhet të qëndrojë te Kosova, sa ajo që erdhi në Kosovë është një qeveri e përsëritur, nuk është një qeveri, nuk është e re. Atëre, është partitë e reja, ne kemi votuar, ne kemi duat ashtu për pak më vonë këtë bisedë. Vetëm këta mbyll, ne kemi një problem të madh me partitë e vogla, të cilët janë duke tentuar. Nuk e di sa jeni duke shkuar. Partitë e reja ka diferencë midis si? Të reja. Partitë e reja. Partitë e reja që janë shumë të vogla dhe të reja, këto mund të konsiderohen nëse do të funksionojnë si anti-establishment. Shikojmë, po në Shqipëri kishte një ishin 4 vjet ka filluar prej 4 vjet më parë ka filluar botërisht lufta politike kundër establishmentit, por Shqipëria nuk u angazhua asikundi, as e majta, as e djatha në këtë ide. Kështu që ne jemi akoma shumë brapa, më falni se unë... Jo, vetëm dua ta kthej edhe një herë te Mimi për ndryrjen e saj fundit, që partitë e që Mimi do shkëputet pas kësaj ndryrje. Po Mim. Faleminderit. Para se sa të japë përgjigjen time lidhur me këtë pjesë të dytë, një sugjerim shumë miqësor kisha. Le diskutojmë për politikat, le diskutojmë për modalitetet, le diskutojmë për të ardhmen, por ju lutem filloni të hiqni dorë me që jeni me tren, me përparimin, nga diskutimet personale që bëhet aty në panel, që bëni aty në panel nga dikush. Ndoshta dhe largësia të krijon keq kuptime. Por jo, të jesh e sigurt që asnjë di që nuk jam një që keq kuptohem po asnjë nga të ftuarit, asnjë nga të ftuarit në studio nuk u mor me gjëra personale, as tuajat, as të kryeministrit, as të kryetarit të opozitës. Fare. Jo, jam këtu për diskutuar gjërat e mia personale se kryeministri që zoti po, nuk u mor, nuk u mor asnjë. Jo, ajo vajza përmendi diçka rreth sakrificave, edhe sakrificave që bën rinia dhe sakrificave që s'kemi bërë ne të pushtetshmi. Po, kjo është perceptimi i saj, nuk ka lidhje personale. Pra perceptim duke mos e ditur fare se ç'kam bërë unë në jetë edhe kur kam filluar sakrificat mua, besoj që vajza nuk e di. Ju nuk e dini se ç'a kam bërë unë apo çfarë kam bërë tjetër. Lutem mund të dëgjova, mos më ndërprit, lutem. Ka dy lidera politik kryesor, Edi Rama dhe Lulzim Basha, të cilët janë në përplasje normale të radhës politike për para një, le të themi, nuk e ditë edhe ditësh nga dita e zgjedhjeve. Edhe është normale të thosha në thojza, metaforike është kjo që po them, që të ketë premtime, edhe të ketë edhe diskutime mbi atë se çfarë premton tjetri. Ani, unë besoj që njerëzit din të vënë në pesh premtimet dhe din të vënë në pesh edhe mundësin që kanë nga dy lidera dhe forcat e tyre politike që përfaqësojnë, lidhur me zbatim, sepse nuk është se janë kanë dalë vjen politik, kanë bërë premtime dhe aksion politik dhe më parë. Sigurisht Rama është pak më herët në politikë se sa Lulzim Basha, sepse është në politikë që nga vitin 98, e një kohë që Basha ka hyrë në politikë në vitin 2005. Por, kanë pasur mjaftueshmërisht pozicione, mjaftueshmërisht kohë për të demonstruar nëse zotët të drejtojnë një forcë politike që premtimet i kthen në vepra. Dhe kështu që populli shqiptar është absolutisht inteligjent që të mund të japë një vlerësim për çka Edi Rama ka premtuar dhe ka bërë në gjithë këto vite politikë, në të gjitha pozicionet që ka qenë, dhe atë që Lulzim Basha ka bërë në politikë, çfarë ka sjellë si vepër në respekt të premtimit, gjatë kohës që ka qënë në drejtim të institucioneve të rëndësishme, doni Bashkinë e Tiranës, doni Ministrit, dhe kjo është një, le themi, një gur prove për ta, edhe një realitet, basë të cilit askërkush nuk mund të fshihet, se s'mund të fshihemi maskishtit. Dikush ka thënë që do bëj këtë dhe ka bërë kaqë, dikush ka thënë që do bëj këtë dhe s'ka bërë asgjë.
Ndaj, në këtë këndvështrim, unë besoj që vlerësimi qytetar nuk do t'jeti vështirë dhe njerëz që janë në dilemë, sot ka, por nuk ka aj sa unë e kam menduar që do t'kishte duke pasur parasysh që kërkojmë një mandat të tretë. Okay. Thënë kjo, sepse ju e dini që në fund të ditës premtimet janë aty, mund edhe të ngjasojnë me njëra tjetrën, e di, sigurisht që premtimet janë edhe për pagat, edhe për taksat, edhe për borxhin, edhe për rritjen ekonomike, edhe për investimet, janë premtimet, por ditë ju them që shifrat flasin, shifrat janë aty, veprat janë aty. Okay. E rëndësishme është kuptojmë në fund të ditës që ne që kërkojmë një mandat të tretë, e kemi gjithçka të bazuar mbi atë çka kemi mbritur dhe mbi atë çka mendojmë se duhet të bëjmë akoma për të ardhmen e vendit tonë. Kështu që mbase në këtë rast e kemi pak më të thjeshtë, do të thosha në thojza, se sa dikush që ka premtuar edhe nuk ka bërë asgjë ose ka bërë shumë pak. Të falenderoj për ndërhyrjen në këtë pjesë të parë të emisionit, do të kalojmë në publik. Diskutim të mbarë, mund të mbarë. Faleminderit. Do të kalojmë në publicitet dhe rikthehemi pas pak në pjesën e dytë. Pas shëmbjes së sistemit komunist dhe pluralizmit politik në Shqipëri, qeveritë e krijuar nga dy partitë kryesore, Partia Socialiste dhe Ajo Demokratike, kanë provuar të qeverisin deri në dy mandate, por pa arritur të marrin besimin e shqiptarëve për një mandat të tretë. Në 31 mars 1991, mbaren zgjedhjet e para shumëpartiake, ku fituese shpallet Partia e Punës, e cila më vonë dorë emrin në Partia Socialiste. Por kjo qeverisje nuk do të zgjaste shumë. Partia Demokratike pati bindjen se këto zgjedhje ishin manipuluar dhe në disa prej qyteteve ku ajo kishte dominancë, nisën një val protestash. Në 22 mars 1992 zhvillohen zgjedhjet e parakoshme parlamentare, ku shpallet fitues koalicioni opozitar i udhëhequr nga Partia Demokratike. E djatha qeverisi për një mandat të plot 4 vjeçar dhe në zgjedhjet e 26 maj 1996 shpallet sërish fituese Partia Demokratike. Kriza politike dhe përballja civile shkaktuar nga rënja e firmave piramidale e Marsit 1997 çoi vendin në zgjedhjet të parakoshme. Në 29 qershor 1997 Partia Socialiste vjen në pushtet. Ajo përfundon të plot mandatin 4 vjeçar dhe në ndritimin e ish liderit të saj historik Fatos Nano, kërkon nga shqiptarët një tjetër mandat, të cilin e rimer në zgjedhjet e 24 qershorit 2001. Për herë të parë, në Shqipëri krijohet precedenti i fitores së dy mandateve qeverisëse. Pas një pushtetit të gjatë dhe të konsumuar 8 vjeçar, ndodhi rotacioni politik. Në zgjedhjet e 3 korrikut 2005, shqiptarët risjellin në pushtet Partinë Demokratike. Themeluesi dhe lideri i saj, Sali Berisha, merr në dorë drejtimin 4 vjeçar të vendit. Modeli krijuar nga socialistët me një pushtet për 8 vjet do të përsëritet këtë herë nga demokratët. Në zgjedhjet e 28 qershorit 2009, Partia Demokratike fiton sërish një mandat 4 vjeçar qeverisës, të cilin do ta mbyll deri në fund. Ajo që vure gjatë qeverisë socialiste në 8 vite u përsërit edhe nga demokratët. Konsumim politik, abuzim dhe lodhje nga pushteti ndihej nevoja për ndryshim dhe për një frymarrje tjetër. Në zgjedhjet e 23 qershorit 2013, koalicioni i majtë opozitar vjen në pushtet. Kryetari socialist Edi Rama merr në dorë qeverinë me 1 milion vota. Pas një pushtetje të ndarë me Lëvizjen Socialiste për Integrim, në zgjedhjet e ardhshme të 25 qershorit, Rama kërkoi timonin për të drejtuar i vetëm vendin. Shqiptarët i besuan atij edhe për 4 vjet të tjera qeverisjen e vendit, duke përmbushur modelin e deritanishëm të qeverisjes deri në dy mandate nga një forcë politike. Shabani, kemi pasur dhe ndoqëm dhe tani në mënyrë për mbledhur këtë cikël 8 vjeçar të krijuar në Shqipëri, thamë është një lloj rregulli i pashkruar të cilin Rama tenton ta thyej kësaj here. Kërkon një mandat të tretë, nëse do e kapërcej apo s'do e kapërcej dot këtë rregullin e mandatit dytë, presim ta shikojmë në 25 prill. Megjithatë, një pyetje që nuk ka të bëjë me pozicionin tënd, duke qenë se ti tani je garus politik, por qoftë edhe si analist politik. Pse ka ardhur ky lloj cikli 8 vjeçar në Shqipëri? Unë mendoj që kanë qenë kombinim rrethanash. Berisha nuk do të kishe fituar në 2005-ën, nëse sigurisht nuk do kishe bërë lëvizjet që bëri ai politik, por do kishe pas këtë sistem që kemi sot. Pra, ishte sistem majoritar, përzier me
i po mixt, me por ishte majoritari që ai fitoi. 100 vende UFDS-ia përçau votën. Kishte ke proporcionali aplikoi skemën e Dushkut, pra po të shiqen ky sistem. Unë besoj që ky nuk do të shiqen 8 vjet njëri, 8 vjet tjetri. Po të kishte qenë sistemi që kemi aktualisht, që ata e ndryshuan në 2008. Pra, ky sistem zgjedhor, po të kishte qenë atëherë, Fatosnan do kishte vazhduar edhe 8 vjet tjerë, edhe 4 vjet tjerë, 8 vjet tjerë, nuk e di. Por Rama pas don pas 2008-s kur u ndryshua sistemi, në 2013-ën me këtë sistem e mori. Një sekond, po them, po flasim për 2005-ën. Po, dakor? Në 2013-ën ose në 2009-ën ishte shumë pranë mundësia që Berisha të mos merrte më një mandat tjetër. Pra, Meta mund qeveriste me Ramën, për ka qenë ishte vota e artit të ndjerit Prifti. Dritan Priftit. Në 2013-ën ishte lëvizja e LSI-s nga njëra krah, ishte delegjitimimi i qeverisë së Berishës nga ana tjetër dhe kishte një element shpresë tek Edi Rama sepse kishte investuar shumë para dhe është unë do të duhet vlerësuar që është mjeshtër i propagandës. Mbas atij momenti propagandës apo i komunikimit. Propagandë thonë se gjithë artikulimi i Dramës është një propagandë mirë kalkuluar, mirë organizuar. Propaganda atëherë ishte një komunikim, po të jemi më të mendoj unë. Tani është propagandë qeveri, po atëherë ishte një komunikim. Gjithsesi. Thelbi është që nuk ka ndonjë gjë në një rregull të artë. Pra, ky rregull shpesh ndodh në Amerikë, po edhe në Amerikë është thyer disa herë, është përfshirës fundmi. Pra, Edi Rama aty është thyer në të kundërt. Domethënë u thy më një herë pas 8 vjet, domethënë 4 vjet që dhe normalisht pa dashur bëj këtu analizën politik, po normalisht pra në Shqipëri ka qenë si kombinim rrethanash rastësore që ka prodhuar 8 vjet njëri 8 vjet tjetër. Thelbi këtu është ai meriton Edi Rama një mandat tjetër. Dhe është interesante që edhe vetë eksponentët e Partisë Socialiste, pra si zonja Kodheli, po edhe vetë Rama, e din që nuk meritojnë një mandat tjetër. Dhe nuk e bëjnë këtë marrëdhënie as me votuesin e vet, sepse votuesi i tyre nuk do t'ia di për Lulzim Bashën. Votuesi i tyre nuk ka votuar për Lulzim Bashën, ka votuar për Edi Ramën dhe e pret nga Edi Rama. Por nga që e din se nuk kanë çfarë t'i ofrojnë, përpiqen thonë, shiko, po s'ke më mirë se ne. Kështu që për sa kohë s'ke më mirë se ne, mos voto. Tani thelbi këtu është që në fund ditës, qytetarët nuk japin mandatin, qytetarët japin votën e tyre. Dhe pyetja që do të shtrojë qytetari është a e meriton Edi Rama votën, a e meriton Lulzim Basha votën dhe a ka një alternativë tjetër? Që unë nuk besoj që është bojkoti. Dhe këtu pse nuk e meriton Edi Rama, pastaj diskutojmë gjërat e tjera. Nuk e meriton sepse edhe për atë që u diskutua këtu nga zoti Çupi. Është elementi i krizave. U thanë që Edi Rama ka të kaluar krizat. Në fakt krizat nuk kanë qenë faji i Edi Ramës. Pra tërmeti nuk ishte faji i Edi Ramës. Pandemia nuk ishte faji i Edi Ramës. Ama krizat janë test për llojin e qeverisjes që ti ke, për llojin e shtetit që ke ndërtuar. Dhe një njerëz që ka qenë 98-ën ministër, që ka qenë 10 vjet kryetar bashkie, që ka gjithë bashkitë e vendit, përfshi bashkinë e Durrësit për shumë mandate, që ka 8 vjet në qeveri, është përgjegjës për qeverinë dhe shtetin që kemi. Dhe duke filluar që nga tërmeti, e ka gjetur të papërgatitur, pra gërmonin me thonjë policët atje. Pra në këtë pikë, jo vetëm që ndërtimet duhet ishin inspektuar etj., pa hyrë analizë në detajuar, pra përveç se fakti që ata njerëz nuk duhet të kishin vdekur, shumë njerëz tjerë duhet ishin shpëtuar edhe mos disin në rrënoja. Flasim për pandeminë. Ata të cilët marrin koncesionet, legët e ilaçeve dhe të analizave, për vetë shkojnë në Turqi, sepse e din që spitalesh kemi ne këtu. Në këto kushte, këtu unë nuk besoj që këta e meritojnë të marrin votën e secilit prej qytetarëve. Dhe ata e din që nuk e meritojnë. Dhe jo për pandemi e për tërmete, po këta ju bjen një borë e një shi, edhe i blokojnë rrugët, i përmbytën rrugët, i përmbytën lagjet. Pra, kjo është mënyra si kanë qeverisur. Dhe unë ndoshta bie dakord me idenë që pala tjetër nuk ngjall optimizëm. Por pyetja është, a meriton që ndrojmë edhe 4 vjet me Edi Ramën, ndërkohë që ka alternativa të reja sot në politikë. Ne jemi, pra, Nisma Thuri është një alternativë në treg, është një alternativë në jetën politike të vendit, që një grup qytetarësh është papërfaqësuar,
ke kandidat pavarur që po dalin nga rojnë. Pra, çështja këtu, Shabane, edhe një herë, duhet të bëj vetëm një ndëryrje te kjo. Domthonë sepse e përsëritet dy herë. Fakti, domthonë, fakti nuk mund të bësh një kritik ndaj opinionit publik nëse ai ka sy të përqendruar vetëm te dy forca politike që janë. Po mos e atë, jo më fal, ta sqaroj. Atë e bën ju me përmes medias, pra i thoni që këto të dy janë, këto do marrim. Një sekond. Këtë nuk e bëjmë ne. Domthonë, pyet njerëzit në rrugë dhe do shikosh. Kur flitet kush do e marri qeverin, flitet o Basha o Rama. Edhe njërë, ne këtu jemi të rotacion. Jo, sepse ne kemi... Nuk jeni juve akoma ajo pika kritike që ju të futeni në lojë dhe të... Okej, okay, njerëzit pastaj s'ka nevoj t'ja kujtosh ti, ore, shiko jemi dhe ne këtu. Alban, se njerëzit e vin vetë të këtu në momentin që ti e ke sjell këtë mas kritike të opinionit. Padashe e duke vrarë shpresën. Jo, nuk sepse, jam duke vrarë shpresën. Qytetari nuk ka dy vota, qytetari ka një votë. Po pra pikërisht. Atëherë dhe ty po i thua që kur shkosh votosh se kush do të përfaqësojë në parlament, ti duhet të votosh o për Ramën o për Bashën. Nuk thash këtë. Atëherë, po kjo është thelbi i asaj që po diskutojmë pra. Pra qytetari ka një votë, do unë mendoj që këta nuk e meritojnë të votohen. Shumë mirë. Dakor? Unë mendoj që puna është që njerëzit dhe... kanë rënë në këtë cikël. Këtë po them. Po pra, po ai më ai nxjerr. Njerëzit janë në këtë cikël. Dhe ti zgjedh vetëm qeverinë, po legislativi do të bëj ligje legislative një impakt akoma edhe më të gjerë se ti janë 4 vjet. Por ti zgjedh legislativ nga Shabani nga diskuri yt dhe të gjithë partive të cilat kanë dalë si alternativë, është akoma jeni akoma në fazën kur ju duhet t'ia kujtoni njerëzve që jemi këtu. Patjetër pra. Nuk jeni një realitet i qëndshëm që njerëzit të thonë, ok, asnjëri as tjetri Shabani do e jap votën. Dhe një herë, qytetari sot ka zgjedhje. Kjo vlerësosh pastaj të gjitha partitë apo alternativat. Qytetari sot ka zgjedhje, do votoj një votka. Do e japi Edi Ramës për mënyrën se si e ka qeveris këto 8 vjet. Do t'ja japi Lulzim Bashës për atë që i premton që do bëj apo çfarë ka bërë më parë. Do votoj për Nismë Thurje, do votoj për kandidat pavarur. Pra kjo është zgjidhja që ka qytetari dhe unë besoj që është e pasaktë, po edhe pa drejtë që ti themi që shiko, lëri këta se këta janë të vegjël, por ti përfaqësohu nga Edi Rama, përfaqësohu nga Mimi Kodheli, përfaqësohu nga Lulzim Basha. Unë mendoj që është e gabuar sepse këta ofrojnë të shkuarën. Shihet edhe debatet që bëjnë. Gjithë debatet e tyre çka kanë bërë në shkuarë. Çka ka bërë ai para 8 vjetë, çka ka bërë këtu? Edhe këtë ndryrje të fundit sepse natyrisht un dua ta drejtoj dhe jo të bëhem un debatues me ty. Sisteme, më them diçka dhe pastaj. Ka sisteme si Izraeli, ku qytetari shkon dhe voton për kryeministrin. Në këtë rast ne nuk po votojmë për kryeministrin, po votojmë për përfaqësuesët tan në parlament. Do cilët pastaj do prodhojnë një kryeminist. Po në parë se të prodhojnë një kryeministër, do votojmë për ligje që i falin taksat disa oligarkëve, që i rrisin taksat disa shtresës mesme profesionistëve, pra ata vendosin sepse veprojnë në emrin tonë. Se ku një apo dy deputet mund ta bëjnë diferencën apo dhe mund të prishin balancën. Mund të rigjem nga debati e jap provat. Më lejo pa këndri të jenë në këtë si politolog që të quaj në çështjen e meriton se meriton. Që unë jam aktor në lojë. Unë jam aktor, unë nuk jam këtu si analist. No, si pra, analist. Jo, duhet të si analist. Jo, duhet të jem politolog, pra, njëri që unë të njoh si njëri që e vëzhgon politikën. Duhet të them që unë jam i pozicionuar. Partia nuk të njoh pozicionuar. Sepse atë është jemi pak më shumë mis se kryetar partie ndoshta. Çështja e meriton apo se meriton dikush për të votuar, nuk lejon ta them, nuk hyn në fjalorin politik, sepse njeriu kur shkon për të votuar, sigurisht jemi në atë stadin kur thatë ju që ka dy fuqit mëdha, që do thotë këtej ose këtej. Ka ndodhur ndryshime, ka ndodhur në Greqi për shembull. Ka ndodhur ndryshimi i madh që edhe pse kishte dy superfuqi, dy fuqit mëdha politike që ishin Pasoku edhe Pasoku, ka ndodhur në Francë, votuan një parti të vogël. Ka ndodhur në Spanjë. Por ajo ishte një parti që bëri presion pozitiv në kuptimin që u shfaq fort. Me ide të guximshme, bëri kolpo të mëdha në Athinë. Dhe në një moment, edhe ndryshisht duke qenë një politik ndryshe. Kritik për Greqinë. Sipras ishte një gjë tjetër, qoftë edhe nga mënyra se ishte politikani i parë në Greqi që të fundit u shfaq ndryshe në lukun e tij. Ishte një njerëz që vinte nga. Po mos harrojmë edhe në kontekstin kur Greqia ishte e rënuar prej borxhit, pastaj ishte rënuar dhe me presionin e Gjermanisë edhe tani prapse që ishte një situatë, njerëzit do shkojnë të votojnë dhe votojnë sigurisht edhe atë, unë nuk po them se e duan të gjithë Edi Ramën ose e duan të gjithë Lulzim Bashën. Po njeriu mendohet në minutën e orët e fundit. Por edhe jo të gjithë kundërshtarët. Edi Rama ka krijuar shumë kundërshtarë.
Jam dakord dhe me këtë. Sepse është ai mandati dytë, etjere, etjere. Çfarë bëjnë kundështarët e Edi Ramës? Puna e parë nuk votojnë për Lulzim Bash. E dyta, pjesa më e madhe e tyre mendohen orën e fundit. Dhe pjesa e gjitha, si me thënë, në shumicin e saj shoqëria, bën pyetje, jo nëse e meriton ose se meriton, për bën pyetje, kush është ombrellë për mua? Nga mbrohem? Kush është? Cili është këtu në këtë vend? Më duhet pa tjetër pushteti. Dhe pushteti është forcë, pushteti është sinqeritet, pushteti është dinamizm, pushteti është të dalësh në punë. Do të thosë se ne sot nuk kemi një opozit, nuk... A mund se rrëdishka për qytetarit? Ja, dhe mbarova. Ne nuk kemi një opozit sot që të thotë qytetarit të shkojt votoj edhe të thotë unë kam këtë njeri unë që po më thotë i detreja, po e kam dinamik, e shikos se si është, më mbronë, më bënë e tjerë. Ti ke një loj, një mas të qultë, e cila nuk t'je pas një shpresë. Kështu që prapë se prapë, qytetarit votonë, orën e fundit, nuk voton. E keni për të gjithë, duhet të qarkullojmë diçka. Mund të shtrohet. Rezaka, të lutem, sa të shpjegoj diçka. Shiko, ka një gabim këtu, që ne ndoshta e harrojmë. Qytetari nuk voton për kolegjin elektoral. Parlamenti nuk është kolegji elektoral që do zgjidhë kryeministin. Pse? Sa ai mund t'ia japi votën edhe Lulzim Bashës ose Edi Ramës, dhe prapë ata të mos kenë majorancë për qeverisur. Dakord? Pra, këtu nuk jemi në një sistem ku ti voton në mënyrë direkte për kryeministrin. Dhe pa tjetër që një spathurje nuk ka sot mundësi që të qeverisë vendin. Sot qytetari zgjedh përfaqësues në vetë parlament, zgjedh deputetin e vet në parlament, i cili mbasi të shkojë atje, një nga gjërat që do bëjë do zgjidhë qeverinë, po ka të shumë gjëra tjera për të bërë. Dhe po them, me këtë analizë, atëherë mos votoni as Lulzim Bashën dhe Edi Ramës, asnjë nga ata dhe ta them unë, asnjë nga ata nuk ka për ta bërë dot. Nuk ka për ta bërë dot, nuk ka për ta bërë dot qeverinë vetëm. Dakord? Pra, në kushte të tilla, çështja që diskutohet është çfarë roli ka parlamenti dhe ne harrojmë këtë. Parlamenti cakton sa taksa do paguajmë në vit. Më jo vetëm kaq, po cakton dhe si do i shpendojmë këto taksa. A do i falet renta minerare këtij dhe ndërkohë të rritet taksa shtresës mesme? A do të shkojnë legët për koncesione apo do shkojnë legët për spitalet? Sa? Pra këto vendime merren në parlament. Nëse ne harrojmë këtë dhe fshihemi mbas, pra do të thënë i trajtojmë 140 deputet si kolegji elektoral i Edi Ramës apo Lulzim Bashës, kjo është e gabuar në koncept dhe i orientojmë gabim dhe qytetarin. Është një leksion shumë interesant, po njerëzit shkojnë votojnë o për Edi Ramën o për Lulzim Bashës. Sepse kemi trajnuar ashtu. Po shiko, a ti jemi realist apo po kemi trajnuar, po kjo është realist. Të votojnë kush do jetë kryeministri im, kush do jetë kryeministri. Po është koncepti mangë tani sepse jo vetëm aq, po lisa po nuk e korrigjoj, nuk e arrin të korrigjoj. Nuk e korrigjojmë edhe ndosht. Edhe në 2013 ku kishim qeverinë në 1 milion shuplakave dhe nuk arrinte dot PS-ja që të formonte qeverinë tani. Të mos ngrem koncept ose të ndërtojmë konceptet cilat janë të mangëta dhe këto koncepte t'u angulisim qytetarëve. Nuk është e vërtetë. Sjellja votuesit në qoftë se 30 vjet ose PS-n ose LSI-n ose Gjonatë. Në 30 vjet në Shqipëri qytetarët në fal fal. Ka problem me opozitën shumë mirë. Atëherë ja tu bëjmë. Ka probleme me opozitën, unë i përkas opozitës më vaj, se jam themeluzi e kësaj partie. Jo. S'kam probleme, mos duaj ashtu. Jo, nuk kam asnjë problem. Jam dashnori i madh i të djathtës, i konservatorizmit dhe atje kam jetën unë, nuk e kam jetën tek majta, s'kam qenë kurrë majt, s'e di ti. Kështu që mos më thuaj mua se kam probleme, nuk kam asnjë problem. Problemin e kam te populli shqiptar, i cili këta që më hapet gojën tani për opozitën, këta duhet paguajnë të kaluarën një herë. Këta nuk janë riformuar, ata partitë reja që janë formuar kolegët e Endrit duhet të deklarojnë pse kanë ikë nga PD-ja, nuk po distancohen. Partia Demokratike i ka bërë namin këtij vendi. Do me thënë, e ka djegur, e ka shkatruar, e ka rënuar, edhe askush nuk e pëson më Partinë Demokratike. Partia Demokratike nuk është shtrinë në gjithë vëndin, shtrinë këtë thonë, në jug nuk ka Partinë Demokratike. Zoti Froku, jam dhe kort, edhe unë kam kritika për opozitën, jo më kritika, to janë tragedi, to janë tragedi që në trurin e qytetarit zakonshëm nuk rri leksioni se si do votojnë këta. Në trurin e njerëzit rri kush më dogji atëre qytetin. Nuk besoj se niveli debatit në një emision duhet jetë ajo që diskutohet në kafene, ju lutem. Mendoj se niveli debatit në një studio. Nuk është niveli, kjo është duhet ta ngrem çik. Po çfarë të ngrem? Po nuk më lart se kaq. Shiko, 100 vjet mund të plotson nazizmi që ka djegur botën dhe nuk votohet në Gjermani më. Do ta ngrem më lart. Ku ta çojmë më lart? Duhet të them që Partia Demokratike, e cila ka pasur një qeveri
dhe e cila për hir të interesave të vendit duhet të rezistoj, duhet të ekzistoj, duhet të rinovohet, nuk do rinovohet sepse sepse në gjitha rrethana sa po thua PD, të thon u Berisha dhe Vlora, dhe 97, dhe 98 dhe 2011. Janë vrarë njerëzit më vajzë. Jam dakord, po edhe njerëzit, si mund të kjo tradita 8 vjeçare u krijua për njerëzit, njerë në 8 vjet, do më thënë nga zullumet e mëdha të qeverisë, vendosin që ta ndëshkonin dhe të nxirin qeveri të re. Kjo qeveri, duke patur sigurinë e 8 vjetëve të tjera, tani është e lirë që të bënte korrupsion, të abuzon, të lirëshëm, sepse i kishte 8 vjet të siguruara, dhe mbas 8 vjetësh ishte siguruar edhe që zullumet e partisë qeverisë parë që ishin në opozitë janë harruar tani, kështu që ata zgjedhin prapë dhe ja ku jemi. Kështu që unë nuk mendoj se është zgjidhje që ne të vazhdojmë me këtë lojë, ne po përshkruajmë realitetin. Shiko, filozofët nuk e bën realitetin, thjesht e përshkruajmë. Edhe ne thjesht e përshkruajmë realitetin, nuk e bëjmë dot. Domethënë, nuk i themi ne dot. Unë mendoj se njerëzit që kanë një farë edukimi, që kanë një farë perspektive, që kanë edhe një vizion edhe kanë edhe larg pamësi, mund ta udhëzojnë publikun. Dhe besoj se aq më qëllimi, kjo është qëllimi i debatit sot, për ne. Kjo është ambicie. Ne arrim të tregojmë njerëzve atë që din, sa atë që din atë pse do. Po them dhe un, pra, nuk mund ndryshojmë. Puna është punarësimet e natyrisht, po punarësia ndryshojmë pra, sepse ka një gjë, me që folëm për sjelljen elektorale të shqiptarëve nga viti 91 edhe deri në sot. Fakti më i mirë se si votojnë shqiptarët tregohet kur dalin dhe bërtasin Sali Berisha Fatos Nano, pastaj Sali Berisha Edi Rama, tani Lul Basha Edi Rama, pra njerëzit e identifikojnë votën e tyre me ishin, bëjnë këtë gjë. Pavarësisht se si ka qenë sistemi elektoral, nëse ka qenë majoritar, rasin Merkel sot gjithë ditën. Jo pavarësisht. Jo pavarësisht. Kjo është sjellje elektorale. Brenda kësaj sjellje, pastaj nëse ju arrini ta ndryshoni, bravo ju qoftë. Fare do ta ndryshojmë, e dyta kemi një sistem të ri zgjedhor. Saktë. Pra, kësaj radhe në fletën e votimit, njerëzit nuk do të kenë më siç ka qenë vetëm Edi Rama dhe Lulzim Bashën, do kenë emrat e kandidatëve. Po kanë pasur dhe majoritar më njerëzit. Edhe kanë votuar natyrisht edhe majoritar për deputetin direkt. Po prap dhe ka votonin për atë sepse e dinin që ky do jepte votën për dal njëshi i partisë. Jo, nuk kemi edhe një përvojë tani dhe ky publik e ka përthitur këtë përvojë dhe kanë nxjerr disa mësime. Të shpresojmë që e ka përthitur. Unë nuk e di nëse e ka bërë një gjë kot apo jo. Nga 45-a deri në 90 ne jetojmë në një diktaturë, por kjo nuk na pengoi që në 90 kërkonim ta ndryshonim këtë sistem. Pra, fakti që kemi 30 vjet që bëjmë ndoshta një gabim, që ngrem mitet e dyre njerëzve që i shohim si njerëz mdhej që këta kanë fatet e vendit në dorë, nuk do thotë që duhet ta vazhdojmë këtë gjë. Populli të fqinj, shqiptarët e anës tjetër të kufirit na kanë treguar që nuk duhet bërë kështu. Pra, që ka ardhur koha për ta ndryshuar. Dhe unë besoj që kjo hapësirë televizive është një mundësi për ta thënë këtë dhe për të edukuar. Absolutisht. Dhe do referohemi pas pak edhe te shembulli i Kosovës. Lela. Unë me frokun e kam, se ka edhe tehun dhe vedien ndoshta më të fort politike, dhe po e gjojmë vëmëndje për pikën e ti për të thënë që opozita nuk përbën alternativë, nuk është alternativë e me radhë, dhe kthehet mbrapa në kohë edhe për ngjarje për cilat në një mënyrë në një tjetër është dhënë llogari dhe janë, si më thënë, janë dhënë dënimet dhe shpagimet. Sepse 2013 është dënimi ose shpagimi për 8 vjet, po themi jo të mirë, apo jo. Dhe 97 prap zgjedhjet ishte dënimet dhe shpagimi për atë që ndodhi. Kështu që e ka kaluar, mendoj unë, Partia Demokratike ciklin e katarsisit vet, jam i dakord me Frokun, nuk është katarsis i plot, s'ka katarsis e të plota, madje, por pse është kjo teknologji e kësaj narrative, çfarë po përpiqet thot? Duke u përpjekur thot që opozita nuk është alternativ, duke shkuar larg në kohë, duke përmendur BMA, që të kohës Gjergje Lezalis, Nëndë Plag, etj. Ti Berishën e quajnë Gjergje Lezali, ha?
Jo, nuk tani mos më përpjekja titanike për thënë që s'ka alternativ tregon, e di çfarë tregon. Me që Rama u bë Skënderbet, a bën disa lidhje me Dalia. Tregon që qeveria që kërkon mandatin e tretë nuk është vetë alternativ. Pra, si më thënë, mënyra si bëhet mbrojtja tregon se e çfarë cilësie është i mbrojturi, në këtë rast majoranca. Tregon që nuk ka shumë cilësi tek kjo majorancë, përderisa mbrojtja bëhet me ngjarje të shkuarës, me personazhe të shkuarës. Ndërkohë që ne po flasim për të ardhmen, apo jo? Po flasim për 2021-2025. Nëse nuk mundemi të artikulojmë dot teza të secilës pal për të ardhmen, sigurisht që hajde flasim për kohën e Zogut. Dhe themi që Partia Demokratike ka ca të meta dhe për ca gjëra që kanë ndodhur në kohën e Zogut, ose themi tjetrën, që Partia Socialiste ka ca probleme dhe ca të meta se kanë ndodhur ca gjëra në kohën e Enver Hoxhës. Mund ta bëjmë edhe këtë, por nuk edhe një herë jemi duke artikuluar se pala të cilën ose varianti ose variabla të cilën mbrojmë nuk është edhe aq e mbrojtshme në termat të së tashmës dhe të shkuarës së afërt. Duhet ta mbrojmë me në termat të shkuarës së largët të historisë kundërshtare. E di si punon Lera. E para, ja dy gjëra, vetëm dy gjëra shumë thjeshta. E para nuk marr rolin e mbrojtjes për askënd. Do nuk mbroj askënd. Thjesht po dëshmoj se atë që shikoj, që Partia Socialiste ose thënë Bajoranca e sotme është aty, unë shikoj se është aty edhe mandatin e tretë. Jo se unë nuk e projektoj. Se e dua, unë ose se dua. E shikoj se është aty sepse për shkak kontributeve të tjerë, po kishin më shkoh. Ndërsa problemi në asaj që unë mund ta kisha thënë që në fillim, dhe kujtesa e njerëzve është e pashtyshme, njerëzit kanë kujtesë, edhe unë thjesht këtë thash, por po jepja përgjigje zonjës, e cila më tha, "Ç'është problemi që kemi me Partinë Demokratike dhe atje vajte puna." Nuk, unë pas kam probleme me Partinë Demokratike, s'është e vërtetë. Vetëm problemi është se më lejoni edhe një herë të themi, kam kushtuar gjithçka atëherë kur qenë kohët më të vështira. Çështja është se ajo Parti Demokratike, edhe sikur në ato gjendje që është sot, edhe sikur t'ia lën mandatin e tretë, duhet thotë, jeni vetëm, u ma leni atë mandat tretë, përse bëj unë dot atë punë. Do më thënë, na të gjendje është Partia Demokratike. Po nuk bëndo të qeverisë, ma qatë qeverisë e bëna. A e shtë top. Merjan, jep janë i lulbashtë. Se unë mendoj se sa për Rama e bëndë Partia Demokratike. Jep janë i lulbashtë. Për të argumentime kjo në përshona së. Nuk të ndërhyja së njërë se zhurmë. Jep janë i lulbashtë të bëj hekulludhën e Durrës, ku e kishte ose atë tjetërën. Edhe, po së ta bëri, le që se bën një herë. Po, le që, ore, Partia Demokratike këtu ka qenë, gjithë, shiko, 8 vjet ishin në pushtet dhe sot kemi asnjë gjë që mos shenjë e Partisë Demokratike. Rruga e Kombit u la thuajse për gjysë, e vetmja. Megjithatë e lënë. Por sot Partia Demokratike, megjithatë ata njerëz që ka brenda në thes, nuk është gjendje të qeverisë. Do ishte e sinqertë të thoshte Lulbasha. Ore ç'a bëni? Mua mbestoni mandat tretë. Gjendje të bëj çfarë bën Partia Socialiste. Unë mendoj se ato që e bën Partia Socialiste apo dhe Partia Demokratike, jo, ta kalojmë në publicitet se e kam të detyrueshëm. Do të gjërave të PD-s dhe gjërat të PS-s. E bëjmë. Proku të thotë PS-s, unë po i them PD-s. Okej, po kalojmë publicitet dhe rikthehemi. Për 22 vite me radhë që nga periudha e pas luftës së deri më sot, Kosova ka gëzuar qeveri të brishta, si rrjedhoi e rotacionit të shpeshtë për shkaqe të ndryshme, duke mos arritur asnjëherë për mbylljen e një mandati të plot. 10 kryeministra të mandatuar, por secili prej tyre me qeverisje të lëna në mes. Mandatin nuk kanë arritur ta përfundojnë as ish-presidenti Hashim Thaçi në dy votë besime si kryeministër dhe as kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa. Vetëm në 2020-ën, dy qeveri u rrëzuan brenda një viti kalendarik. Qeveria e Albin Kurtit qëndroi vetëm 52 ditë në pushtet dhe ra në mes të pandemisë, ndërsa qeveria e Hoti 170 ditë dhe më pas vendi shkoi në zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 14 shkurtit të këtij viti. Historia e qeverive jetëshkurtra në Kosovë nis që në vitin 99 kur Thaçi, kryeministri i parë, mundi të qëndroi vetëm një vit në këtë post. Ish kryeministri Bajram Recepi do të qeveriste vetëm 2 vjet nga marsi i vitit 2002 deri në dhjetor 2004. E pas ti, vetëm një vit do të qëndroj Ramush Haradinaj.
Pas largimit të tij nga detyra, vetëm 20 ditë në qeverisje, do të qëndroj përkohësisht Adem Sliaj, që njihet edhe si kryeministri më i shkurtër në historinë e Kosovës. Më pas, nga marsi 2005 deri në mars 2006, Bajram Kosumi, e pas ti për 2 vjet nga viti 2006 deri në vitin 2008, Agim Çeku. Në vitin 2008, Hashim Thaçi do të rikthehet për herë të dytë si kryeministër i Kosovës. Edhe pas shpalljes së Kosovës shteti pavarur në 2008-ën, Thaçi e ndërpret mandatin e tij në mes. Më pas, jo vetëm që asnjë qeveri nuk e ka çuar deri në fund mandatin e saj, por gjithashtu asnjë forcë politike nuk ka arritur të formojë e vetme një qeveri. Në 2010-ën, Thaçi dhe PDK fitojnë sërish mundësinë për të qeverisur me në krah AKR-n e Beqgjet Paçollit. Gjatë këtij mandati sërish vet kryeministri Thaçi e dërgoi vendin në zgjedhje të jashtëzakonshme prej ku PDK del parti e parë dhe vetëm pas 6 muajsh arriti të krijonte qeverinë me LDK-n. Edhe ky mandat nuk do të shkonte deri në fund. Nga dhjetori 2014 deri në shtator 2017, Isa Mustafa do të ketë në dorë qeverisjen e vendit. Ndërsa në shtator të vitit 2017, Ara Dinaj zgjidhet kryeministër i Kosovës për të dytën herë pas 13 vitesh. Mirë po, edhe në këtë mundësi të dytë, Ara Dinaj nuk e mbyll mandatin e plot për shkak të ftesës në cilësinë të dyshuarit nga gjykata speciale. Në tetor të vitit 2019, për herë të parë vjen në qeveri Albin Kurti me një koalicion me LDK-n. Por një mocion mosbesimi nga aleati i saj e rrëzon atë nga posti dhe për 6 muaj drejtimin e vendit e merr Abdullah Hoti. Me fitoren e fundit të vetvendosjes, Albin Kurti duket se do të jetë kryeministër për herë të dytë. Por a do të krijohet një qeveri stabil për të përmbyllur një mandat të plot? Apo çështja e presidentit do ta çojë sërish Kosovën në zgjedhje të parakohshme? Ja ku e kemi pra pjesën ton tjetër, që është Kosova, e cila le themi e kundërta asaj çfarë ndodh në Shqipëri. Nëse këtu e kemi stabilizuar historinë me dy mandate konsekutive, në Kosovë kemi të kundërtën që është bërë rregull, që asnjë qeveri nuk ka arritur të bëjë një mandat të plot. Shumë shkurt në këto 10 minuta të fundit, më mirë kjo lloj destabilizimi po e quajmë qeverisës në Kosovë apo më mirë ky stabilizim qeverisës në Shqipëri? Është më i shëndetshëm ajo që ndodh në Kosovë, pse duket më e smur. Kjo stabiliteti ynë është do të thotë që asgjë nuk e tund nga pushteti, një forcë politike këtu te ne, pavarësisht 1 2 3 4 5 krizave, skandaleve e më radh. Ndërkohë që atje ndodh kriza, ndodh reagimi. Këtu ka kriza pa reagim dhe kjo e tendos demokraci, nuk e çtendos, është më keq. Kjo tregon që Kosova është më e pjekur politikisht dhe në ushtrimin e demokracisë së Shqipëria. Kosova ka një sistem më të mirë si zgjedhor. Kaq. Vetëm kaq. Absolutisht vetëm kaq. Është sistemi një, është marrja e përgjegjësive dy, po ata kanë gjykatat. Edhe kur nuk kanë dashur vetë t'i japin fund gjës, gjykata kushtetuese ka thënë 1 2 3. Kurse ne jemi edhe pa gjykata, edhe kur janë të instaluara gjykatat tona, pak të shkuar se janë problematike. Kështu që kanë rezultuar për disa arsye më të Shabani do të preferoje një, le të themi, cikël shumë më të shkurtër të partive në qeverisje? Shiko, unë mendoj që stabiliteti duhet të jetë institucioneve, jo i kryetarëve. Që të thotë, kryeministra që shkojnë të vinë, e rëndësishme është që institucioni të qëndrojë. Në qoftë se institucioni është stabil dhe kryetarët që shkojnë të vinë, qytetarëve shërbehet më mirë dhe në fakt historia dhe eksperjenca e popujve perëndimor tregon që qeverisat më mirë. Vende si Shqipëria. Po ti ke për shkak Belgjika ishte gati një vit pa qeveri fare, 2 vjet. Okay, në këto 20 vitet e fundit ndodh kjo histori në Belgjikë. Jo kudo, shiko, në Itali, unë mendoj Italia ka pasur dhe njihet fenomeni italian. Më mirë, shiko, qeverive tani mos të tepër. Po Franca ka pasur Angli. Franca ka pasur qeveri të plota. Britani. Në Britani ka pasur qeveri të plota. Jo, pra jo, ka pasur mandate të plota qeverisë. Ka pasur ndërprerje të mandatit brenda të njëjtës parti, ka ikur kryeministri, ka ardhur kryeministri tjetër. Pra, normalisht në një moment vetëm. Jo, tani do marrim historinë apo do marrim vetëm edhe një herë, thelbi është fundit. Jo, po thelbi po flasim për rregull.
Qofse do flasim për rregull. Atëherë, rregulli në Britani. Britania e Madhe ka pasur qeveri stabil. Sepse atëherë, Franca ka pasur qeveri stabil. Flasim për rregullin. Gjermania ka pasur qeveri stabil. Flasim për rregullin. Rregulli është ky. Mos sinjatrojmë. Sistemi, thelbi kam përshtypjen që nuk është se mos shemim sistemi duhet, pra se ne jemi për sistemin. Problemi është a reagojnë sistemet ndaj krizave. Ky joni këtu nuk reagon ndaj krizave. Ktu është problemi. Ka krizë ska reagime. Ne jemi në kushtet kur ka një lidhje midis sistemit zgjedhor dhe stabilitetit qeverisës. Patjetër. Dakor, pra vendet të sistemi i Kosovës të deturon të bësh kompromise, që është dhe sistemi i Italisë edhe i shumë vendeve tjera, prodhon qeveri të cilat ndryshojnë në parlament. Dakor, sepse lëvizin balancat brenda parlamentit. Kjo nuk është domosdoshmërisht problem. Problemi është kur vjen ministri edhe merr me vete edhe pastruset, edhe administratën dhe fillon nga viti 0. Kjo është ajo që unë po flas, pra, dhe këtë kemi artikuluar dhe karta 2020. Thelbi këtu është që duhet stabilitet institucional. Në Angli, ikën vjen ministri s'ka asnjë rëndësi në kuptimin që institucioni është aty. Është ka qenë gjithmonë aty. Merr me vete vetëm stafin politik. Pikërisht, pra, po që në fund të ditës administrata mbetet gjithmonë. Është aty. Po, patjetër. Njohuria është aty etj. Kjo është fatkeqësia e Shqipërisë. Nuk është stabiliteti institucional, përkundrazi. Ata vinë edhe e përmbysin, do të thënë, edhe ata që u punën rinë me angth, askush nuk investon të... Sjelin e ti... Satire, marrin... Pra, unë mendoj që këtu thelbi është, dhe këtu shqetësimi dhe nevoja Shqipërisë është stabilitet institucional, pra administratat jetë stabil, po nërko politikanë që kënë të vinë, sepse i bënd dhe më të dobët politikanë dhe bënd më të nevojshme stabilitetin e institucionave. Që jam... duhet ndruar sistemi, thua ti? Duhet ndruar sistemi zgjedhor si fillim, dhe duhet kemi lidera sa më të dobët. Është shqetësim shumë i madh. Për mua është shqetësim shumë i madh autokracia. Një fjali kam, se ajo që ka bërë një fjali, ajo që ka bërë rasti, kemi ngrirë e sistemit dhe duhet ta ilustroj me një ngrirje. Ajo që prandaj them ultim më shqetëson shumë që s'ka reagim ndaj krizave. Ngrirja e kryetarit të opozitës pas humbjes së zgjedhjeve. Nuk dha dorëheqjen, por tha ngri funksionet. Edhe po ta vësh re, gjithë sistemi ynë është i tillë që është në ngrirje. Domthonë nuk ka reagim ndaj një gjëje që ke humbur zgjedhjet. Jepë dorëheqjen, rikandido dhe fito, po fitove. Po nuk mund të thuash që jo, se jap dorëheqjen, po jam duke ngrirë funksionet. Edhe kryeministra dhe qeveria tona janë funksione ngrirë. Ndodh një gjë edhe kanë nuk reagojnë. Ajo që duhet kuptojmë ne është që përveç fakti, domethënë që ka një ndryshim midis vendeve që janë të konsoliduara nga pikpamja e institucioneve, janë të ndërtuara si shtete, kanë edhe një kulturë politike, nga vendet tona në ato vende, nëse ka ndryshim qeverish, është sepse ka konkurrencë mas partisë nga koalicioni dhe detyrohet që të reformohet qeveria. Italia është një rast. Ndërsa në rastin tonë ne nuk kemi institucione, shteti nuk funksionon siç duhet funksionoj, kështu që është shumë e lehtë që aktorët politik ta manipulojnë sistemin, siç edhe ndodh. Dhe problemi më i madh në këtë rast është që politikani nuk ka përgjegjësi ndaj votuesit. Domethënë, bën premtime sot dhe i shkel nesër sepse nuk është sistemi që një herë që futet në zyrë pas 4 vitesh do dalë. Pas 4 vite, pas 8 vitesh në rastin ton, e manipulon sistemi që të mos ndëshkohet nesër. Shkurtuna dhe vit ndoshta te pika e ndrit që sistemi ka të bëj shumë. Besoj se përveç faktorëve që than kolegët, un besoj se lot rol shumë të madh qytetaria e vendit. Në Kosovë ka një qytetari thjesht perëndimore për të vërtetë. Edhe njerëzit mahnitën pse shkojnë mirë zgjedhjet e tjerë e tjerë. Ka qytetari, po ka gjykata, dhe gjykata në Kosovë është e padiskutueshme, sidomos gjykata supreme. Shtetuze. Por të vim tek çështja, domethënë nuk mendoj se është e dobishme që mandatet të priten në mes, sidomos për shoqëri të tilla, edhe për shoqëri të është e dobishme apo nuk është? Për mua nuk është. Nuk është. Është mirë që në mandatin e dytë të jetë të rënditet fort ai që do fitojë. Domethënë, do ishte mirë. Por këto i po i themi si në skema, sigur po i ndërtojmë vetë. Megjithatë, ajo që ka ndodhur në Kosovë dhe po ndodh në Kosovë duhet peshuar tani, nëse Kosova mund të bëjë qeveri, nëse Kosova tani mund të bëjë institucione se i ka të tëra të xhëruar, atëherë mund të themi se dinamizmi që ka pasë të kohë ja vlen. Por nëse tani bie në krizë prapë, do të thotë që pse zgjidhja të krizës që zgjidhi.
sepse gjasat janë treguar që elita politike qarkullojnë. Gjasat janë që të ketë vështirësi shumë të mëdha për të krijuar qeverinë dhe atë të po, duke u kthyer te kjo që teza që hodhi Shabani, që më mirë institucionet forta dhe politikanë të dobët, sesa politikanë të fortë dhe institucionet që jemi mesëtar dhe jemi ballkanik dhe gjithkohës do kemi lider të fortë. Dakord, ka dhe francezë. Ne do kemi. Kjo është fatalitet. Nuk besoj. Nuk është fatalitet, është njësoj si don fatalitet kuptimin që është dhënë njëherë për gjithmonë, kështu është. Jo, nuk kemi ç'bëjmë. Kjo kështu është, siç është që i bijem çiftelis, në shkon në Spanjë si bie çiftelis. Shiko, ti paret tona duhen vlerësuar, nuk mund të ndryshojmë. Po gjithsesi, thelbi nuk mund të ndryshojmë. Janë tiparet tona, janë jemi vende shkëmbore, jemi njerëz shkëmbor. Kemi lindur me këtë sistem zgjedhor, as i popull. Nuk është se kur themeluam si shtet, kishim bashkë me kulturën tonë, kishim edhe sistemin zgjedhor. Unë mendoj që këto janë produkte të vendimeve politike që shoqëritë marrin, shpesh të elitave politike që marrin për të rritur pushtetin e tyre apo për të rregulluar balancat. Por shpesh thuhet që na duhet stabilitet. Stabilitet më të madh se Enver Hoxha këtu nuk ka pasur njëri. Dekord. A i është shërbyer mirë qytetarëve, unë më hynë të drithurat kërë mendoj. Pra, unë mendoj stabiliteti shpesh vjen me koston e cilësisë jetës, edhe me kostot mëdha të cilësisë jetës. Kështu që stabiliteti i kryetarëve nuk na duhet, është shqetësus. E kemi provu në kurriz, po e provojmë. Stabilitet, Rama pra deshe timonin. Deshe timonin tha se gjithë këto i ndajmë tepsin e tjere e tjere, e mori timonin dhe unë mendoj qytetarë po vuajnë sot. Dhe do vuajmë prapë nesër, sepse sistemi është në ndërtuar më njërë të tilë, që pret autokrat në radhës. Pra, këta janë autokrat konkurus, autokraci konkurus, e konkurojnë autokratët, kush do na torturoj 4 apo 8 vjetë arshme. Këtu, po nuk patëm ndryshime rënjësore për t'i dopsuar kryetarët, për të fuqizuar institucionet, për t'i rritur rolin e parlamentit. Pse dhe shërëndësishëm parlamenti këtu? Sepse parlamenti është përfaqësimi i demokracisë. Tani, dhe diçka të fundit në lidhje me këtë që po diskutojmë. Në qoftë se parlamenti është kolegj elektoral, ai kontrollon gjithçka, pra kontrollon partinë vet. Nga partia vet kontrollon parlamentin, nga parlamenti kontrollon ekzekutivin, po pastaj çka ka ai median, çka ka ai gjyqësorin, pra filloi merr para të gjithë. Ti nuk e balanca tri pushtet, nuk e kontrollon dot më asnjë njerëj. Ku dhe kontrollon ligjin, besoj se e ke kontrolluar. Një gjë Endri, merremi vesh bëjmë marrveshjen e fjalës. Autokrati nuk do të thotë lider i fort. Dhe lider i fort do të thot autokrat. Autokrati është një gjë që sigurisht as shoqëri tonë as ka si pranohet, se mund tjetë shumë i dobë, por është autokrat. Unë them, ka një portret tjetër, lider i fort ka portretin mësë shumë ti është pozitiv në kuptimin e forcës i ides, të forcës së vizionit, dhe të pjesëmarrjes. Jo, jo. Autokracia pastaj varet nga shumicat parlamentare, të cilat bëjnë ligje autokratike, bëjnë ligje autokratike, autokracia është legale, nuk është në portretin e edhe në dinamikën e politikës. Atë po them. Si? Kjo qeveri me ligj ka bërë që të gjitha. Unë këtë po them. Po them që autokracia këtu është sistemike, pra është një sistem që prodhon autokrat pavarësisht karakterit të atij personi, sepse ka aq shumë pushtet sa i merr para të gjithë. Kjo është thelbi. Kjo duhet ndryshoj. Kjo është arsye pse ne jemi këtu. Ta shikojmë 25 prillin e kemi afër, kështu që do të shikojmë se si do të cilën njerëzit kësaj here, si do të cilën ata të cilët kanë të drejtën e votës. Ju falenderoj për bisedën që patëm këtu në studio, juve që na ndoqët, do të rishihemi të premte në orën 21. Deri atëherë nga Spotlight, mirupafshim.